fjala sprov nuk nënkupton patjetër vuajtje trupore apo vuajtje fizike apo uri apo smundje. Sprova mund tjetë edhe stres, edhe angth, edhe cikletet brëndshme, brenga që kalon njëri ju. Dhe sa mund shkoj situata me njëri ju dhe në këtë fazë, si shtot për shemë personi që ka bëtë pytjen, dhe sa nuk më bëtë më për të vazhduar jetën. Unë mendoj se kjo është një situatë e cila ka zgjidhje. Mbi çdo situatë të vështirë, mbi çdo hall, mbi çdo siklet, mbi çdo vështirësi, mbi çdo përjetim shpirtënor të vështirë që kalon njeriu, ne duhet të kuptojmë se është Zoti i gjithësisë. Është Zoti ai i cili e ka lejuar këtë gjë të ndodhi. Po mos donte Zoti, do të ndodhte stresi, ankthi, vështirësi, brengat, vujtjet e brendshme shpirtërore, nuk do të ndodhin. Pra ka një Zot i cili ka lejuar të kesh ti këtë lloj vujtje dhe sikleti shpirtëror. Një, se ky Zot e di që ty të bën mirë kjo. Po, kjo vujtja jote, kjo dhimja jote, ky ankthi jot, ky stresi jot, ky sikleti jot i mrendshëm që ti kalon, Zoti e din se ai është ilaçi jot. Dhe Allahu ty do të mirë. Nuk ka si gjë personale Zoti maskën. Sepse çdo gjë që ka kriju Zoti i madh, përpara Zotit është asgjë. E nëse do Zoti të hakmerret ndaj dikujt apo të ketë personale me dikë diçka, ai njeriu nuk e shef pikën e ajrit, as pikën e dritës, as grimcën e jetës nuk e shef. Ai Zot që ka lejuar që ti të arrish në këtë lloj shkalle të grade, ai e din urtësin sepse po ndodh, sepse ai e ka lejuar. Kjo është e para që duhet të kuptojmë. Pa është dikush që e ka lejuar. Se po mos të lejonte Zoti i madh, nuk do të ndodhte. Kjo është e para. E dyta, mbi gjithçka është Zoti. Edhe në kuptimin e drejtë për drejtë, mbi arsh, mbi gjithçka është Zoti, po edhe në kuptimin figurativ dhe metaforik, mbi gjithçka është Zoti, që do të thotë lidhur me Zotin. Pyetje e drejt për drejt, a ka fuqi Zoti që ta largoj këtë stres, këtë hall, këtë ankth, këtë ciklet prej teje apo jo? Patyshim që ka fuqi. Zoti, nëse do që diçka të ndodhë dhe të bëhet, çfarë i thot? Bëhu, të bëhet. Atëherë lidhu me Zotin. Rregullo problemin me Zotin. Rregullo lidhjen me Zotin. Kërko prej Zotit. Sepse ne besojmë se Zoti është i plot fuqishëm absolut. E përderisa ne besojmë se Zoti është i plot fuqishëm absolut, ku është problemi për Zotin që na largoj neve ankthin, stresin, sikletin, brengën, përjetimin vështirë që po përjetojmë për shkak një fatkeqësie apo për shkak një ndarje apo për shkak një vdekje etj. Është e mundur për Zotin ta largoj? Është e mundur ta largoj? Atëherë lidhu me Zotin. Me jekshifu dhur, kush mund të largoj njëriju vështirësin përveç Zotit gjithësis? Dhe vështirësia nuk është vetëm vështirësia se s'kam pun, dhe vështirësia nuk është vetëm vështirësia se s'kam shpi, vështirësia nuk është vetëm vështirësia se s'kam qartaj, vështirësia është nga njëherë kjo e shpirtit, është shumë më e modhe se sa vujtjet e jetës. Njëriju mund të ri me ditë pa hongër dhe pa pi, po nuk pati vujtje shpirtnore. Ndërkohë që mund t'i ketë gjitha, vujtja e shpirtit i bën që mos t'i shijoj asgjë dhe mos t'i ndjej shijen asgjë. Atëherë lidhu me Zotin. Lidhu me Zotin. Allahu xhel xhelalu është i plotfuqishëm që ta largoj çdo gjë. Çdo siklet, çdo hall. Prandaj lidhu me Zotin gjithsesi.